Birdita, vajza ka lëkurë delikate, më sugjeroni diçka? Pa tjetër, Baby Cocole, produkte italiane. Shampo që nuk i djek sytë, linja e kremrave, vajde që më shtrupi, gjithë shka të duhet, këtu i ke. Po mua nuk më dhe njëri tani. Edhe për ty kujdeset Baby Cocole, deri 12 vjeç më shumë. Kemi shfutuar të gjithë, my baby Cocole.